Populli e han forën edhe a kompozitor Ilir Berani, po s'është Ilir Berani kompozitor. S'është. Çfarë kompozitor Ilir Berani? Pse? Tash fëmija jem kur dëgjon televizion, ata e lajmërojnë këngëtarë të njohur, mos t'i ceki me emra se nuk bën. Nuk është e drejta edhe me ligje, me çka Sa më boll ka hite Ilir Berani, po thu nuk është kompozitor një? Mund të ketë sa dush hite, edhe mu më ka punu një këngë. Po? Rrugaqët e Banofit me titull, po? Ka nxjerrë kënga shumë mirë, virusi e ka punu, ama ai nuk është kompozitor. Çka është ai më? Ai është ideator. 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 Do të thotë, okay. Ideja ti. Ideja, më fal, ai thotë ç'është ideja. Po. Po, i, do të thonë ai i gjen ideja, i vjen ideja aty për aty, ose ka dëgjuar po shumë. Po çato kompozitori, mi ardh ideja dhe me qitë nota. Kompozitori është fjala e madhe. Do të thonë ti duhet të kryesh shkollë të mesme muzikës, shkollën e fakultetin e muzikës. Tani si po po të flas pak për medicinë. Internist, mas internist. Unë s'kokna kompozitor, se unë vi shkollën e ulët muzikës e kom kry. 4 vjet për violinë. Edhe po, nëse ke kry shkollën e ulët, ma jep një kuint akord mol prej ajës. Ja, nuk, nuk kom... Qe, qe, ma jep një terc prej fisit të naltë. Terc e vogël. Ajës. Ja. E, ngo. Nuk është ajës, a. Ajës është zbric gis. E, ngom. Ma jep një... thash ve shkollën fillore, në 84 në kom kry. Se shkolla e ulët... Solfeggio e era një kam vetë. Solfeggio, okej. Solfeggio e të vetë. Jo, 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 më të vetë unë e përgjithshme. Ja, po kujton që... Ma jep, nëse ti ke kry shkollën e ulët muzikës, plan programi, se unë e Kujtim Nushi, Kastriot Sada e kom pas klasë shkollë të muzikës mesme. E, kur konën në shkollë të muzikës, të si koni Leno, djanë. Ani të po të vesi tash ti, pse Unë po të kallzoj, 84 të një kom kry 4 vjetë shkollë të muzikës violinë. Ku? Në Gjakovë. Ka pas? Shkolla, qysh? Sefedin Lleshi ndjerë, ka qenë profesori im i violinës, dhe më thonë, ai ka qenë shumë profesor i mirë, po... Kërkoj ndjesë, mund, mund, mundim edhe me haru. Jo, po. Sabah Bytyqi ka qenë drejtori i po. shkollës muzikës, kemi qenë i gjena, bile në festivalin Gjakova 85, më doket, Gjakova këndon, 85, të majka edhe për të ri edhe për fëmi, edhe për të mëdhaj edhe për fëmi, jëm konë në atë orkestrën aty me violinë. Më se edhe po të shkon violina, se i, i gjatë. S'e kom dasht kurrë. Pse violina S'e kom dasht. Violina është, mendoj që instrumenti më i mirë më i bukur, për, po. për, një, për zemrën. Do thotë është, është, është. S'ma ka dasht. Po, është i vetmi send që s'më ka shku. Po. Nuk e di, vlla, ku e kapsha, më doke që po mbin flokët. Që, që ti tregova disa gjëra. Po. Muzikë. Violinë bile, kom jo, pas kam mirë, kom pas 4 të katërtat. Nuk u konë kësi, se fëmija kanë pas 2 të katërtat, 1 të katërtat, vogël, krejt, 3 të katërtat, 4 të katërtat, ma të mirën, harkën e kom pas kështu që kthehet, shumë e mirë kom mirë. Po kush s'e don, s'e don, o jaran, nuk e don. Ani qeta, du, më thonë, ti, ti ai prodhimtaria, fabrika e shumë artistëve. Po. Edhe unë jam shumë, shumë i Nejse, se s'po doj me folë për, për ja, jam i meposur për, për atyre që kem të folë për Lebron. Çka ka bëhet tash, e tu hi, a s'je tu hi? Unë jam i sigurt që do të jem aty. Masi të bëhet votimi? Po, nuk do të jem në fillim, po do të po. jem aty, ose ka nisë edhe kërkesa edhe, edhe Shqipërisë, po e them Aptës.